Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku për të ndarë informacionet e këtij mëngjesi. Dita e re ka filluar sërish e shqetësuar me rreshtet që vazhdojnë përsëri në mjaft zona të vendit. Në zonat të vendit dhe në Kosovë. Ka qenë një natë e shqetësuar për banorët e zonave ku janë përmbytur shtëpi, fushat, lumen ka dalë nga shtrati dhe këtu në Durrës dhe mëngjesi ka filluar përsëri shqetësuar me rebeshe shiu. Në faqet e para të gazetave vjen gjithmonë ky shqetësim është i pranishëm pothuajse në të gjitha gazetat dhe portalet online si informacion i fundit, por gjithashtu vijnë dhe informacione të tjera nga realitetet tona. Gazeta Panorama sjell titujt Imuniteti i Ballukut, precedenti rrezikshëm, struktura e posaçme antikorrupsion kërkon arrestimin, kuvendi refuzon 3 herë. Agjencia BIRN, zvarritja pa afat e shqyrtimit të kërkesës së SPAK-ut për heqjen e imunitetit të Belinda Ballukut ka hapur një debat të fortë institucional mbi rolin e kuvendit dhe respektimin e parimit të barazisë para ligjit. Refuzimi 3 herë i kryetarit të kuvendit Niko Peleshi për të thirrur këshillin e mandateve sipas opozitës dhe ekspertëve bie ndesh me frymën e rregullores parlamentare dhe krijon një precedent të rrezikshëm ku procedura ligjore zëvendësohet nga vullneti politik. Shembet rruga 260 milion euro e Ballukut, mbyllet aksi Qukës Qafë Ploç dhe bllokohet qarkullimi. Përmbytjet, Berisha, të shpallet gjendja jashtëzakonshme. Rama, jemi në gatishmëri. Elizaveta Treska emërohet në krye të sanatoriumit, partnere në biznes me Breçanin, drejtoresha, pronare Royal Hill dhe një resorti. Lidhjet me Royal Hill dhe Treskën, Breçani, jam emëruar si administratore e përkohshme, jo nga pronarët, por nga gjykata. Reforma, skema e re e pensioneve, 3 ndërhyrjet që kërkon Banka Botërore. Në 7 qytete, kompensimet, 3.527 pronarët që marrin këstin e fundit. Reliket e ralla, Simon Rota për te pikturës, qëndistarit dhe flamit e shenjtë, është një shkrim nga Pjetër Logoreci. Një dosje mban titujt Persekutimi deri në varr, nga Kongresi i Manastirit në qelit e diktaturës, dënimi përjetshëm i klerikut Hafiz Ali Korça. Nga Lek Tasi botohet opinioni me titull Pas Venezuelës, nga Ben Andoni, partit tona po vdesin nga gënjeshtrat e tyre. Nga Klajdi Logu, Autopojeza e pakënaqësisë, janë tituj që vinë në faqen e parë të gazetës Panorama. Gazeta Telegraf, kriptomonedat, rrezik për pastrimin e parave, financimin e krimit dhe pasigurinë financiare. Ky është titulli një analize nga doktor Enrico Cecco. Transaksionet në kriptomoneda dhe financimi i veprimtarive kriminale është më i lehtë në rastin e kriptomonedave për shkak të anonimitetit relativisht të lartë në krahasim me transaksionet në para tradicionale. Edhe mungesa e mbrojtjes konsumatorit lidhet kryesisht me faktin se humbjet nga mashtrimet, falimentimet në treg nuk mbulohen nga asnjë skemë aktuale garancie. Në praktik, ndalimi total me ligj, me dhunë dhe me forma, mënyra e metoda të tjera i kriptovalutave ka rezultuar tërësisht jo efektiv. Reforma në drejtësi po përdoret për gjueti shtrigash. Avokat Arben Langozi, pse nuk ka asnjë sqarim publik për një pretendim kaq të rënd si përfshirja e Ina Ramës në shërbimin informativ shtetëror? Koha që SPAK-u dhe kolegji i posaçëm i apelimit të japin përgjigje një akuze që trondit besimin publik për Ina Ramën, pjesë e shërbimit informativ. Avokat Ndue Pjetra, digitalizim në letër, radhë në realitet. Pagesat bankare po bllokojnë shërbimet e Agjencisë Shqiptare të Kadastrës. Sot për çdo aplikim kadastral, regjistrim prone, lëshim certifikate, shërbime teknike apo plotësime dokumentacioni, qytetari duhet paraqitet fizikisht në bank për të paguar tarifat përkatëse. Një opinion nga Fatmir Terziu mban titullin Frank Shkreli, gazetari 2 epokave për një epokë. Nga Ismail Xhaferi, udhëheqësit e pluralizmit, letër e Enverit. Kryeministri Rama, analiza e socialistëve, të premten mbledh ministrat dhe deputetët në pallatin e brigadave. A do të ketë lëvizje në kabinet? Universiteti Mesdhetar, kreu i gjykatës së lartë Sokol Stadushi, leksion të hapur me studentët në Universitetin Mesdhetar Shqiptar. Besimi publik në drejtësi
dhe sfidat që kërkojnë zgjidhje. Nga profesor doktor Perikli Qiriazi, botoshkrimi në qytetet shqiptare po gjenerohet pabarazi. Ka probleme të infrastrukturës, të lëvizjes, ujit, energjisë, komunikimit. Aktualitet, Ylli Aslani, përmbytjet e qyteteve që rrëzuan fasadat e rilinjës urbane, sistemi shqiptar i hidrovoreve ka rënë. Bruna Mersini, evakuojnë 13 familje të rrezikuara në Vlorë. Ekipe shëndetësore me banorët në zonat e prekura në Durrës. Mjeku në familje, diabeti, ushqimi dhe mbajtja nën kontroll e sheqerit, një mëlçie shëndosh, garanci për jetën e njeriut, kura për pankreasin dhe parandalimi formimit të kisteve tek femrat. Speciale, familjet me fëmijë 9-18 vjeç do të përfitojnë kompensim tatimor nga marsi 2026, ja shembujt dhe dokumentacioni. Gëzim Llojdia, Teura në Drashovic, ku fillon kufiri i Labëris. Demir Korita, skraparllinj dhe angazhimi në zhvillimin e naftës. Mozaik dhe aktualitet, Jasim McGonigal nxori zbuluar diplomacinë e paligjshme të Ramës. Gjigjo, vendi po qeveriset nga një qetë kusarësh dhe grabitqarësh. Mashtrimi me call center, Gjermania akuzë për ortakun e Amant Josifit. Rinia nuk po blen dot shtëpi. Trump, reform për uljen e çmimeve, janë titujt që vinë në faqen e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita, investigim dhe analizë, uji nga qielli, përmbytja nga korrupsioni. Zbulohet skandali 20 milion euro e hidrovorit të ri në Durrës. Ku shkuan parat? Cilët janë emrat e zyrtarëve të lartë pas aferës? Pamjet apokaliptike të një dite më parë ekspozuan aferën e madhe të hidrovorit haptazi në publik. Tani është detyrë e SPAK-u të verifikojë se ku kanë shkuar 20 milion euro të marra dhunshëm në 99.9% të fondit me tender pagar. Intervista e ish kreu të sigurisë. A është e vërtet që serverat e 21 janarit nuk janë fshirë dhe i rikuperuan amerikanët? Dëshmia e Bamir Topit është konkrete dhe plotson të gjithë kuadrin e çështjes. Deklarimet e Bashës nuk kanë rëndësi, sepse materiali është i bollshëm. Transkriptimet e përgjimeve mbyllin kuadrin e provave. Institucionet amerikane, polarizim politik dhe sfida për rendin botëror, është titulli një shkrimi nga Marenglen Kasmi. 3 skenarët e mundshëm për zhvillimin e situatës brenda sistemit politik në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe një pyetje thelbësore për të cilën nuk mund të ketë përgjigje të thjeshtë. Shkrimtarja Lea Ypi largohet e zhgënjur, i laçin e shpifjeve ua kam lënë në derë. Postimi i hidhët, faleminderit vetëm atyre që më shtrënguan dorën. Pyetje dhe përgjigje me kryeredaktorin është rubrika ku sot flitet për atë që quhet enverizmi. Nga Jorgji Kote po të shkrimi mbi dokumentarin për Shaban Muratin. Rubrika e shëndetit, disa shenja që njoftojnë një atak kardiak javë më parë. Rasti ku çdo minutë është jetike, por organizmi jep sinjale paralajmëruese. Ushqimi që lufton plakjen para kohe. Është shkrimi që botohet në rubrikën Këshilla Dieta. Reportazh, kombinati nga rindërtimi në landfill. Nga Artan Duka botohet shkrimi për gënjeshtrat pa këmbë ose guri dhe ara tek qytetari. Gjërat janë për çorap, sepse politika guxoi dhe futi duart tek vota dhe tek prona. Janë titujt që vinë në faqen e parë të gazetës Dita. Kalojmë tani në disa prej gazetave dhe portaleve online. Fillojmë me gazetën Ekspres që del në Prishtinë. Kushtet e rënda atmosferike. Policia e Kosovës apel shoferëve për kujdes të shtuar në trafik. Kosova bëhet përsëri lajm në Reuters. Zjarfiksit janë filmuar duke ndërhyrë në fshatrat e fushë Kosovës pas përmbytjeve. Çakolli, skenari më i mundshëm i ndarjes finale të mandateve në Kuvendin e Kosovës në bazë të trendit është vetvendosja 57, Partia Demokratike e Kosovës 22, Lidhja Demokratike e Kosovës 15, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës 6. Nga sot do të ketë ulje të temperaturave, njoftohet në faqen e parë të gazetës Ekspres për në Kosovë. Do të ketë rreshje bore dhe rrezik nga ngricat. Kalojmë tani tek Start News, është portali që sjell shkrimet Shqipëria nën ujë.
situatë kritike në Durrës, bllokim rrugësh në Qukës dhe Gjirokastër, protesta në Shkozet, rritet niveli Drinit, Bunës dhe Lanës. Vlerëson qeverinë për skanimin e investimeve të huaja direkt, dhoma amerikane, por ky draft mund të krijojë pasiguri dhe dekurajim të investitorëve. Të vetëpunësuarit e vërtet nga marsi 2026 do plotësojnë formularin për vetdeklarimin e statusit. Deri në 30 dhjetor buxheti me 1.1 miliard euro pa shpenzuar. Aktualitet, sa po la detyrën e avokatit të popullit, Erinda Ballanca merr një tjetër mandat 5 vjeçar, këtë herë në një agjenci të Bashkimit Evropian. Federata Shqiptare e Futbollit rinovon me Silvinjon dhe 2 zëvendës trajnerët. Zbulohen detajet e kontratës. Projekti për tregun Vlorë. Fondi Shqiptar i Zhvillimit shpall fituesin e kontratës 1.4 milion euro. Në gjyq me agron shehajn për shpifje, Adriatik Lapaj shkon në gjykatën kundër krimit organizuar, shtyhet seanca, e radhës do të mbahet me 21 janar. Raporti i kontrollit të lartë të shtetit, 25% e shkollave në vend pa shërbim psikosocial, rreth 93.000 nxënës mbeten pa këshillim. Ekonomi, Shqipëria në Interreg, Europë, 2 milion euro për zhvillimin rajonal. Faturë e re për taksën e ndërtesës, nga çmimet e referencës deri te sipërfaqja e apartamentit. Banka e Shqipërisë bleu 826 milion euro për nëntëmujorin 2025. Banka Botërore, 3 drejtimet për ndërhyrje afatshkurtra në skemën e pensioneve. Politik, deputetët janë me mec, Dashamir Shej, do ketë ndryshime rrënjësore në politik. Ftesa e Berishës, Adriatik Lapaj, nuk më ndjek njeri nëse shkoj tek Saliu. Rama më ka ofruar të jem zëvendës kryeministër. Berisha mbledh të premte në opozitën, refuzojnë dhe mundësia dhe lëvizja bashk. Qori, nuk përlyhem. Kapri, nuk ule me një tryezhme të akuzuar për korrupsion. Përmbytjet, Berisha, të shpallit gjendja fatkeqësisë natyrore. Rama, e dua Madheun vetëm në stadium, herim shishe plastike rrugëve, pastaj shiu në përmbyt. Në fokus objektivat për 2026, Rama mbledhje me qeverinë të premten, në 16 janar takim me grupin e Partisë Socialiste. Rama takon dhëndrin e Trump, Jared Kushner në Paris gjatë takimit me liderët europian. Në rubrikën opinion nga Gentian Gaba botohet shkrimi Rama u kërkon qytetarëve llogari për plerat në Lumenj, pa dhënë llogari për plerat që kanë në qeveri. Nga Pal Nikoli, kur uji flet, shteti hesht. Nga Doriana Musai, uji nuk po na mbyt, po na flet. Në rubrikën kultur, merr shkas nga historia e trilluar për UÇK-n dhe shqiptarët. Së shpejti në Francë botohet romani Shtëpia e Verdhë me përkthimin e Sebastien Gricourt. Sekretet simbolike të gjeniu të rilindjes, pentagrame, shkrime mbrapsht dhe kode enigmatike në kryeveprat e Da Vinci-t. Rreshjet, Ministri i Turizmit, Kulturës dhe Sportit Blendi Gonxha, monitorimi në terren me prioritet mbrojtjen e pasurive kulturore. Rajoni, moti keq në Kosovë, Kurti, aktualisht situata nën kontroll, pa raste lëndime serioze. Zgjedhjet në Kosovë, Elezi, vijon edhe sot numërimi pjesës tjetër nga votimi me post. Nga bota, aty ku bëhesh një spiun profesionist dhe me diplom, njihuni me Universitetin e Veçantë francez. Nga sporti, Burnley barazon me Manchester United, Armando Broja 76 minuta në lojë. Kalojmë tani te gazeta Tema. Rasti i Veliaj dhe Meta, pasiguria juridike nga drejtësia pa proces, po nga dalson lidhjet ekonomike Izrael-Shqipëri, shkruan gazeta dhe Jerusalem Post. Adriatik Lapaj në delir, sot na vizitoi Flutura Açka, por Katili Rama po na than nga të ftohtit. Pse opozita kërkon gjithmonë qeveri teknike? Arlin Qori, ideja e opozitës për qeveri teknike pazar me Ramën, duan bashkëqeverisje. Zlatan Ibrahimović flet si kur më parë, lufta Bosnja dhe shqiptarët në rrëfimin që po bën xhiron e rrjetit. Lea Ypi, miropafshim Shqipëri, llaçin e shpifjeve dhe konspiracioneve biografike ti kam lënë në derë. Me shpërthimeve në Venezuel, fotografie që u bë simboli një nate kaosi.
Marco Rubio i përgjigjet kritikëve. Washingtoni nuk po eksperimenton me Venezuelën. Nunsia refuzon Berishën. Kapri, nuk mund të ulemi me të akuzuarit për korrupsion. Rama poston pamjet alarmante nga Shkozeti. Sigurisht që kur i hedhim plerat nga do, vjen ky shi dhe na përmbyt dynjan. Editoriali i shkruar nga Merobaze mban titullin "Përse i duhen aleatët Berishës kur vazhdon përjashtimet nga Partia Demokratike". Antena brenda familjes, Muli njofton Delta Forcën për datën 9 janar. Gazeta Standard, piruetat, si po e zbarit Rama dorëzimin e Ballukut. Kushtoi 260 milion euro, bllokohet plotësisht aksi i Qukës Qaflloç. Ku shkuan 70 milion euro për kanalizimet, ujërat e zeza pushtojnë Tiranën. Banda që dënoi Durrësin me përmbytje. Zvarritja pa afate mbledhjes për Ballukun shënon një precedent të rrezikshëm. Investigimi 4AM, kompania e përgëdhelur me fonde publike nga Belinda Balluku. Reformë socialiste në Mbretërinë e Bashkuar. Musk në mbështetje të Trump për nisjen e hetimit nga Soros për Antifan. Byroja Kombëtare e Hetimeve dhe Spaku në terren 72 orë. Rama Bela mbajnë peng kuvendin. Janë shkrime që vinë në gazetën Standard. Alfa Press më thanë hidh firmën bëu spiun. Ilir Demalia hap dosjen. Tregon si e ndiqte sigurimi i shtetit. Nga Gentian Gaba botohet editoriali me titull "Rama u kërkon qytetarëve llogari për plerat në Lumenj, pa dhënë llogari për plerat që ka në qeveri". Mundësia refuzon ftesën e Berishës. Kapri, nuk mund të ulemi në një tryezë me të akuzuarit për korrupsion. Ftesa e Berishës, Adriatik Lapa i përgjigjet, nuk mund ndjek njeri nëse shkoj tek Saliu. Kikia, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike janë kthyer në prona private të kryetarëve. Berisha i ftoi në tryezë të premten. Deputeti Lëvizjes Bashkë refuzon. Jeni bashkim qelbësirash. Në Partinë Demokratike nuk ka vend për Saljanin. Është bërë vandalizëm nga policët. Lapaj, ja arsyet e bezdisjes së Ramës nga protesta jonë. Korrupsion, zgjedhje problematike dhe emigrim. Elitat politike në Shqipëri po shkatrojnë besimin te demokracia. Delta amerikane në Shqipëri, SPAK, paralajmërimi i gazetarit, Rama nuk është më i preferuar i ndërkombëtarëve, ose do e dorëzoj Ballukun, ose u përfol për kryeministre teknike. Lea Ypi njofton largimin nga Shqipëria. Rama mbledh qeverinë të premten, ja çfarë pritet të diskutohet. Berisha mbledh të premten opozitën, refuzojnë të rinj. Lapaj nuk i bashkohet takimit. Qori, nuk përlyhem. Shqipëria në prag shpallje emergjence. Rama takon dhëndrin e Trump në Paris, ndan foto duke u përqafuar. Rama reagon sërish për përmbytje dhe fajson qytetarët, po i hodhët shishet anës rrugëve për mbytet dynjaja. Ergys Agasi ka vënë në përgjim ambasadat dhe diplomatët në Shqipëri, denoncimi fort i Berishës, të dhënat sekrete të NATO-s që ka eksportuar armiqve të aleancës. Vendimi, Partia Demokratike rikthen protestën kombëtare me 24 janar. Ora do të vendoset të premten në tryezë me aleatët. Janë titujt që vinë në Alfa Press. Publik është portali që sjell shkrimet. Janë zhdukur VKM të inseneratorit të Tiranës. Një përgjigje dhe një pyetje për Altin Prengën. Labani, Rama do të shkoj me një avokat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Lapaj, Rama më ofroi postin e zëvendës kryeministrit dhe 2 ministri. Intelektuali, media dhe pushteti është titulli një artikulli që botohet në portalin Publik. Gjermania ngre akt akuz ndaj partnerit të Amand Josifit. Enigma Vis Martinaj, 3 drejtor policie, 3 krerë Spaku, 0 përgjigje. Ironia e Ramës me përmbytjet tërbon keq opozitën. Lëvizje e papritur, Blendi Fevziu i futet futbollit. Moti keq në vend, Lumi Lana në prag të daljes nga shtrati. Pas Qorit edhe Partia Mundësia refuzon ftesën e Berishës. A do të jetoj SPAK kryetarin Albert Malej si pjesë e grupeve kriminale? Dea Vjeri, vajzat e showbizit nuk i tregojnë të dashurit se i kanë në kërkim. Ishte vjedhur në Gjermani, sekuestrohet BMW luksoze në Vor.
Janë në shkrime që vinë në faqen kryesore të portalit publik. Portali faktor.al, po ju del për hundësh 300 eurosh i Ramës. Lita, tani ju shkon fatura 30.000 euro. Prokuroria Gjermane ngre akt akuz për grupin e Amand Josifit që vodhi pensionistët miliona euro. Hasimja, Partia Demokratike duhet i kërkoj falje partive të vogla për kodin zgjedhor përpara se t'i ftoj. Gjykata liron 4 anëtarët e Shqipëria bëhet. Ata rikthehen në protest poshtë zyrës së Ramës. Pas Leonida Çobo edhe kolegu kinez në arrest shtëpie. Afera Bankers po squllet. Përmbytet burgu në Durrës, gardianët shkojnë në punë me gomone. Rama, mos më mërzisni, përmbytje ka edhe në Greqi edhe në Itali. Janë tituj që vinë në portalin faktor.al. Kalojmë tani tek Sky Web. Rreshjet risindjeshëm prurjet në basenin e Drinit, shkarkime të larta nga vau i Dejes dhe Komani. Rama, shishet plastike të hedhura kudo kanë bllokuar kanalet, prandaj ka përmbytje. Shqipërinë e duam vetëm në stadium. Nga Greqia në Irlandë dhe vendet arabe, shqiptarët që punojnë jashtë fituan 663 milion euro në 2024. Portali Kapitali, Shfryet Bankers, gjykata kundër krimit organizuar liron nga burgu dhe ish CEO kinez. Kesh paralajmëron situatë të vështirë me përmbytjet. A janë banka digjitale zgjidhja për demokratizimin e shërbimeve bankare në Shqipëri? Nga shiu në Breshër, taksa e Bashkimit Evropian mbi karbonin bllokon shitjen e energjisë nga Kesh, frikë nga përmbytjet masive. Banda që dënoi Durrësin me përmbytje, është edhe ky artikull botohet në portalin Kapitali. Këto janë disa preshkrimeve që veçuam nga faqja kryesore e portalit Kapitali. Agjencia e lajmeve online NOA, a mund të blihet një shtet? Groenlanda dhe kufijtë së drejtës ndërkombëtare. Groenlanda i përket popullit të saj. Bashkimi Evropian rreshtohet krah Danimarkës pas deklaratave të Trump. Si funksionojnë uljet e sezonit në Shqipëri dhe pse ndryshojnë nga fqinjët tanë? Shembedheu mbyllet qarkullimi në aksin Qaf-Ploç-Qukës. Vjosa me prurje maksimale, evakuohen 10 banor. Si Boni dhe Clyde, dhe Telegram zbardh historinë e një bande shqiptare pas grabitjeve milionshë në Britani. Sport, zyrtare, Silvinjo vazhdon në krye të Shqipërisë. Federata Shqiptare e Futbollit rinovon kontratën deri në korrik 2026. Agjencia tjetër e lajmeve VNA, qeveria sistemon e rinda balancën me një tjetër mandat 5 vjeçar, këtë herë në një agjensi të Bashkimit Evropian. Jorita Tabaku, as mish as peshk, kundër aksionit të Saljanit, por pa prekur Berishën dhe vijat e kuqe. Miliona euro të harxhuara për mbetje dhe kanalizime. Edi Rama gjen shkakun e përmbytjes në Durrës, shishe plastike që hedhin qytetarët. Afera Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë Informacionit e besuara Ilir Prodës kërkon kthimin e 8 celularëve. Gjykata kundër krimit të organizuar rrezon kërkesën e Ervina Gjanës. 350 pasagjerë me destinacion Rinasin mbeten të bllokuar në Brindisi. Wizz Air nuk na ka dhënë asnjë shpjegim. Dosja Bankers Petroleum. Gjykata kundër krimit të organizuar liron edhe CEO-n e kompanisë, e lën në arrest shtëpie. Gjykata e posaçme rrezon kërkesën e Ervina Gjanës. Rrëmbyen Geron Meçën për të tërhequr nga tendrat e Akshit. Komisioni i Prokurimeve Publike mban anën e biznesmenit të kërkuar Ermal Beqiri, i jep tenderin për dosjet gjyqësore. E vrau mikun me çekiç për para. Gjykata e Tiranës dënoni Sufasën me 25 vite burg. Durrësi në ujë, fondet pa efekt. Pse ky dështim kërkon hetim? Histori të harruara, internimi si mjet kontrolli. Dokumenti sekret i vitit 1963 drejtuar i SNICAP-s zbulon se si familjet e internuara u trajtuan si kontingjent pune në Lushnjë. Janë në shkrime që vinë në agjencinë e lajmeve VNA. Kalim tani te Bold News, magneti fondeve publike. Si 4AM u bë kompania e preferuar e Ballukut. Pirovëngu si brigadier komunale, janë në ky shkrim i shoqëruar dhe me këtë fotografi nga Pirovëngu dje në inspektimet në Durrës. Gazeta Kohajon, Berisha, Partia Demokratike kërkon menjëherë shpalljen e gjendjes fatkeqësisë natyrore në zonat e prekura.
Shkrimtarja e njohur shqiptare Lea Ypi reagon për përfolje se do të jetë kryeministja e një qeverie teknike. Partia Mundësia, Kapri, ne nuk mund të ulemi në tryezën e thirrur nga Berisha, sepse edhe ai akuzohet për korrupsion. Gazeta Koha që del në Prishtinë, ulje temperaturave dhe rreshje bore, paralajmërohet rrezik nga ngricat në rrugë. Nga Veton Suroj bëhet opinioni me titull Si i rash një bombe. Arbëri, dora e njeriut, aleati për mbytjeve. Lëvizja vetëvendosja arrin në 51%, Kurti merr mbi 400.000 vota. Muaxhiri, Partia Demokratike e Kosovës, Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës nuk guxojnë ta pranojnë pas një kushtëzim Osmanin. Kastrati, Kosova është në pragun e stresit të ujit. Përmbytjet lën disa komuna pa ujë të pishëm. Shtyhet fillimi i gjysmëvjetorit të dytë, janë shkrime që vinë në faqen kryesore të gazetës Koha. Gazeta Mapo, mjetet e ushtrisë mbrinë në Novosel, banori nga Vlora, po e gdhim natën te Lumi. Pati keq trajtim policor në Lapajt, avokati popullit një setimet me urdhër të Endri Shabanit. Nga Mateo Spao bëtohet shkrimi Tirana mes Ballkanit dhe Europës. Sa e shtrenjtë është realisht pasuria e paluajtshme. Kalojmë tani tek pamfleti, Edi Rama nuk ka asnjë faj për rreshjet. Është titulli editorialit të pamfletit. Përmbytjet janë audituesit natyror të qeverisë së tij. Nuk është shiu problemi, shkruan në mënyrë ironike në editorialin e vet pamfleti. Nuk janë as rreshjet, as rret, as ciklonet mesdhetare. Ato kanë rënë edhe para Edi Ramës edhe para PowerPointeve qeveritare. Problemi është se sot në Shqipërinë e qeverisur prej tij, vazhdon seriozisht pamfleti, si u bie me një rrëmuj të ndërtuar me vendime politike, me korrupsion, me klientelizëm dhe përbuzje ndaj ligjit. Vazhdojmë me pamfletin, të shfletojmë pamfletin, përgjimet e Spakut do të hedhin e erë Edi Ramën. Pse mungojnë investimet? Nga krimi te pasiguria juridike, flamujt e kuq izraelit për Ramën. Portali SNA, përmbytjet nga rreshjet, Partia Demokratike protest te burgu i Durrësit. Zelenski nuk ka marrë ende premtime të qarta sigurie nga aleatët evropian. Gazeta Bulevard, përmbytjet në Durrës, pasojë e korrupsionit. Igli Cara, faji nuk ishte i natyrës, por i Ramës. 800 banesa me ujë në Durrës, Ministri Vengu, 180 persone janë akomoduar në konvalescencë. Durrës lajmet e Ministria Koqiu në Durrës, institucionet dhe gatishmëri të plot, hidrovorët funksional për menaxhimin e situatës. Sako, jemi pranë qytetarëve në çdo moment. Rrugën e sapo rikonstruktuar në Durrës e merr uji. Janë disa prej shkrimeve që veçuam nga portali Durrës Lajm. Kalojmë tani në disa lajme sportive përmes rubrikës lajmet e fundit të gazetës Panorama Sport. Goli me i bukur i jetës, me sfushori kombëtarit shqiptare bëhet baba për herë të parë. Oferta zyrtare, klubi Superligës turke bën gati 200.000 euro për futbollistin e Dinamos. Kategoria superiore e 66 në rang botror. Gjigja Tirana, gjithçka vendoset brenda 2-3 ditëve. City bën vetvrasje, ngec edhe Aston Villa. Arsenali ka shansin e artë të marrë Arratin. Janë disa prej informacioneve që vinë në rubrikën lajmet e fundit të gazetës Panorama Sport. Ne kemi sjellë kështu informacionet të fundit përmes disa gazetave dhe portaleve online. Dhe tani si gjithmonë ju luftoj në numrin tonë të telefonit 045 620 601 të sjellim këtu informacionet të fundit në zëra qytetarësh në fillimin e kësaj dite të re. Po përpara se sa të kalojnë në bisedat tona të përditshme, do të ftoja regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.